Mirëmbrëma, jemi në edicion e lajmeve flash të orës 23, ku do të ndjekim shkurtimisht disa nga ngjarjet më kryesore të ditës nga vendi dhe bota. Ky edicion me përmbledhjen e lajmeve është gjeneruar nga inteligjenca artificiale, MCNTV, shikim të këndshëm. Majoranca bëri një hap pas dhe pranoi propozimin e Partisë Demokratike për realizimin e votës së diasporës. Duket se drejt një dakordësie janë edhe për hapjen e listave. Ndryshimet në kodin zgjedhor pritet të miratohen brenda 25 korrikut. Asetet e kompanive financiare Microcredit Albania dhe Final janë sekuestruar nga Prokuroria e Tiranës pas akuzave për mashtrim, presion dhe përndjekje të klientëve. Organi i akuzës ka konstatuar se pasuritë e qytetarëve janë sekuestruar në mënyrë të paligjshme. Në raportin e përvitshëm për klimën e investimeve në më shumë se 160 ekonomi të botës, Dashoe vlerëson se zhvillimi ekonomik i Shqipërisë është i rrezikuar nga korrupsioni, abuzimi i sektorit publik, konkurenca e pandershme, sektori jo formal dhe mungesa e vazhdueshme e fuqisë punëtore. Në Komisionin e Sigurisë u diskutua projekt ligji për policinë e shtetit, në të cilët parashikohet disa ndryshime përfshirë edhe emërimin e drejtuesve të lartë përmes konkurrimit. Nuk kanë munguar as përplasjet midis ministrit të brendshëm Taulan Balla dhe përfaqësuesve të Partisë Demokratike, të cilët i kërkuan llogari për bashkëpunimin e krimit me policinë. Faton Hajrizi, dyshuari për vrasjen e policit serb dhe plagosjen e kolegut të tij në Loznicë të Serbisë, është vrarë pas shumë orë kërkimesh. Autoritetet serbe konfirmojnë vrasjen, por jo identitetin e autorit të dyshuar. Një sër kompanisht të ndryshme ndërkombëtare janë përfshirë për disa orë nga një blackout total këtë të premte. Shkak është bërë një problem në softuerin e antivirusit Global CrowdStrike, ndërsa për ekspertin e sigurisë kibernetike Besmir Semanaj, vendi ynë shumë gjasa nuk është prekur nga kjo ngjarje pasi mund të mos disponojë një sistem të tillë, i cili ka një kosto shumë të lartë. Lufta në Ukrainë mund të zgjasë edhe për 10 vite. Sekretari përgjithshëm i NATO-s në largim, Jens Stoltenberg, thotë se Europa duhet të rrisë shpenzimet për mbrojtjen për të qenë e gatshme, edhe në rast se Shtetet e Bashkuara do të ulin kontributin financiar në NATO. Rebelët Huthi në Jemen kanë goditur me dron Tel Avivin, duke shkaktuar një viktim dhe 10 të plagosur. Institucionet e sigurisë në Izrael kanë organizuar mbledhje urgjente, pasi sirenat nuk janë ndezur për të sinjalizuar dronin ushtarak mbi kryeqytet. Partizani është kualifikuar në raundin tjetër të Conference League. Në sfidën e transmetuar në MS në 24 të kusht, më poshtë me përmbysje në fund maltezët e Marsaks Lok, kurse Tirana dhe Vllaznia e mbyllën herët aventurën në Evropë. Një dokumentim vizual të transformimeve dramatike që ndodhën në Shqipëri pas rënies së regjimit komunist pasqyrohet në ekspozitën, që bën bashkë punët e 5 prej fotografëve të njohur të agjencisë prestigjioze Magnum Photographers. Faleminderit që na ndoqët bashkë, do të shihemi nesër, natën e mirë.